Krahas lidhjeve me Bin Laden, Sali Berisha nisi bashkëpunimin me organizatat ekstremiste iraniane në vitin 92. Për mes ushtarit të ti në krye të shikut bashkim gazetete, Berisha dhe gazetete pa isen me nënshtetësi përfaqësuesit e organizatave iraniane. Fakt ky i njohur dhe i pranuar botërisht sot. Gazetete kishte marrëdhënie të ngushta personale me shumicën e organizatave që ushtronin aktivitet në Shqipëri, duke qenë dhe kryetari i organizatës së intelektualëve islamik të Shqipërisë, e cila financohej nga fondacione të huaja. To lidhje alarmuan CIA-n dhe FBI-n, të cilat zbarkuan në Shqipëri. U desh rrëzimi i Berishës nga pushteti dhe arratisja e gazetetes në Iran, që SBA të godiste celulat në Shqipëri. Megjithatë, Sali Berisha jo vetëm që nuk i ndërpreu lidhjet me Iranin, sot një kërcënim i madh botror, por i riaktivizoi këto lidhje pasi erdhi në pushtet në 2005-ën. Burime të kryqëzuara dhe tepër konfidenciale që kanë nisur të rrjedhin në rrethet politike dhe diplomatike, konfirmojnë se krisja e dytë e madhe mes Berishës dhe SBA-ve ka ndodhur kur Sali Berisha hyri në pazare me Iranin, një nga vendet më armiqësore ndaj SBA-ve. Madje kërcënim edhe për Shqipërinë. Burime tepër konfidenciale dhe të besueshme thonë se Sali Berisha, i mbështetur edhe nga Ilir Meta, ka marrë një mesazh verbal të drejtpërdrejt nga CIA amerikane. Berisha është paralajmëruar se e priste një ndëshkim spektakolar nëse nuk tërhiqej më njëherë nga pazaret me Iranin. Të vari me vesh në tavan, mësohet se ka qenë mesazhi. Në qëndrimin e Sali Berishës bën përshtypje fakti se pas foltores së Beratit nuk po e përmend fare shkarkimin e Lulzim Bashës në kuvendin e 11 dhjetorit, por vetëm dështimet e tij. Por edhe nëse kuvendin e ka si akmarrje kundër Bashës për ta dërguar andej nga e solli, siç ka thënë në fillim, Sali Berisha nuk mund ta shkarkojë dot në kuvendin e 11 dhjetorit, sepse ka dy pengesa ligjore që e ndalin harbimin e tij për të marrë PD-n. Prandaj nuk flet më për shkarkimin e princit Basha nga froni ku e ngjiti duke shpërfillur strukturat e partisë dhe votën e lirë, përballë oldashit që e bëri kurban si potencial me rrezik për sundimin e Lulit. Pengesa e parë për shkarkimin e Lulzim Bashës në kuvendin e 11 dhjetorit është neni 43 statutit të PD-s, i cili e lejon mbledhjen nga 25% e delegatëve, por kuvendi duhet drejtuar nga një komision me 5 persona, që i cakton vetëm kryetari aktual i PD-s. Pengesa e dytë, kuvendi i Berishës nuk ka fuqi ligjore ta shkarkojë Bashën, mbasi duhet të ndryshoj statutin e PD-s për të përcaktuar se kur kryetarit i ndërpritet mandati para afatit. Një ditë pasi FRPD shpalli zgjedhjet, kryedemokrati Lulzim Basha thirri sot në Selik grupin e punës. Para gazetarëve Basha tha se bëhet fjalë thjesht për mbarimin e mandatit dhe asgjë më shumë. Kreu i opozitës i hodhi poshtë duke i cilësuar si shpifje për interesa personale. E këtu i referohet sigurisht Berishës. Aludimet se zgjedhjet në FRPD po mbahen për shkak se kreu i forumit Belin Kolliçi i është bashkuar foltores. Basha kërkoi që vëmendja e mediave të mos përqendrohet në këtë zhvillim. Por në një lajm tjetër, propozimin e një neni pro oligarkin. Ne kemi shumë sfida, por asgjë nuk e pengon PD-n që të zbatojë normat e statutit, aq më pak interesat personale që të pengojnë zgjedhjet me risin një antar një vot, risi për të cilën PD është ballart. Është i njëjti proces që është ndjekur edhe në 2014-ën, por vëmendja juaj sot duhet të përqendrohet edhe në një lajm tjetër që i shtohet vettingut të politikanëve, që është javën e ardhshme do të përparojmë me ligjin e formuluar prej kohësh për të përfshirë në antimafia edhe nene kundër oligarkisë, paralajmëroi Basha. Pas takimit me Bashën, antarja e FRPD-s Orin Ebiaj deklaroi se zgjedhjet në forum duhet të ishin bërë më herët, pasi FRPD nuk ka një kryetar dhe një kryesi legjitime. Sipas Ebiaj, duhet të mandatohet një kryetar që nuk mendon për interesa personale, por mendon për interesat e të gjithëve. Ebiaj i bëri thirrje kolegëve që me zgjedhjet e reja, ky forum të shërbejë si përbashkuesi i PD-s e jo si përçarës si saj. Deklaratat e Ebiaj konfirmojnë ato që tha Basha, se Berisha po hap llafe për interesat e tij, por nuk ka largim të trinjve në foltoret e tij të vjetra. Pjesën e luanit të buxhetit të shtetit për policinë do ta gëlltisin kompanitë turke, të cilat janë kontraktuar nga qeveria shqiptare për të furnizuar me pajisje të ndryshme, që nga dronët, veshjet armatimi e deri tek anijet patrulluese. Siç shkruan gazeta turke Sabah, bëhet fjalë për një tender të madh me vlerë 3 milion dollar, që një kompani me bazë në Izmir, e cila është krijuar pas ardhjes së Erdoganit në pushtet, ka një tender nga qeveria shqiptare për të prodhuar një numër të konsiderueshëm anijesh patrullimi për policinë shqiptare. Ministri i Brendshëm Bled Çuçi deklaroi para pak ditësh në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë se policia e shtetit do të ketë një buxhet prej 21 miliard lekësh, afërsisht 196 milion dollar. Pjesën më të madhe të këtyre parave për blerje qeveria e Edi Ramës po i shpenzon në tregun turk, duke e shfrytzuar si një treg preferencial, gjë që krijon një situatë jo normale me partnerët perëndimor. Pajisja e materialeve strategjike nga Turqia bën që qeveria e Erdoganit të di çdo vrim dhe pajisje të policisë shqiptare, e kështu kjo e fundit krijon varësi vetëm tek një vend. Një hajdut ordiner ignorant e rural me deficienca të theksuara në njohjen e gjuhës shqipe, që mundohet të fshihet pas gishtit, koha që drejtësia të veprojë për Martinin e Lekajve,
nuk do as diploma, as lapse, as kalem. Do nxjerrësh përfundimin e dur pasi sheh raportimin e drejtorit të përgjithshëm i komanduar të RTS-s. Martin Leka dhe kryetari të këshillit drejtues Leka Bungo përpara Komisionit Parlamentar të Medias. Leka Bungo për te aventurave të veta për të cilat është shquar gjatë këtyre muajve që është në krye të këshillit drejtues. Ka qenë i qartë, RTS është një institucion i stërvjedhur i shquar nga të gjitha anët. Në përballjen e sejntes me Komisionin e Medias ai arriti deri aty sa propozoi që RTS të mbyllej për 6 muaj e të bënte restart. Një ide e vjetër e Edi Ramos, precedent i shënuar në Greqi ca vite më parë, e tha kryetari i këshillit drejtues, çfarë pret drejtësia të vërdor. Por Martini i Lekajve ka një mendim tjetër. Do me thënë edhe pse nuk ka qenë kur në gjendje të formuloj një mendim të vetin. Martini i Lekajve u mundua të mbroja shqitjen që e ka bërë mullarë në RTS, por afshiet djeli me shosh. Për të vjedhur RTS e bëri ekspert Martinin e Lekajve. Këtu Martini i Lekajve nuk ka nga lëviz. Milionat kanë fluturuar me urdhër të Martinit dhe për këtë ka prova e dokumente. Një vit më parë, Komisioni i Vettingut i shkallës së parë përmes një vendimi të dyshimt vendosi të konfirmonte në detyrë gjyqtarin e apelit të Vlorës Sokol Ngresi. Në 11 shkurt të këtij viti, komisioneri publik i kërkoi kolegjit të posaçëm të apelimit shkarkimin nga detyra të gjyqtarit Sokol Ngresi, pasi nuk justifikonte pasurinë e deklaruar dhe se shkalla e parë kishte marrë një vendim në kundërshtim me praktikat e mëparshme. Pamfleti ka zbuluar kontratën e firmosur nga gjyqtari Ngresi për porositjen e apartamentit, të cilin e ka fshehur pasi nuk e justifikonte me para të ligjshme. Fsheja e pasurisë është vepër penale, por Sokol Ngresi po kryen një tjetër vepër penale për të mbuluar fshehjen e pasurisë me shpresë për të hedhur hyjsyve kolegjit të apelimit. Gjyqtari që punon në një nga gjykatat më të korruptuara në Shqipëri është angazhuar në një tjetër proces të paligjshëm për të mohuar firmën e tij në kontratën e apartamentit. Përmes ekspertëve që rrezikojnë burgun, nuk duhet lënë pa theksuar se Sokoli nëpërmjet origjinës së gruas së tij nga Kuçi i Vlorës i ka gjetur anën e dhantares së KPA-s Albana Shtylla, e cila pritet të votojë për konfirmimin në detyrë të gjyqtarit, por që Ngresi të shpëtojë duhet të sigurojë edhe dy vota të tjera. Vetëm se ka një rrezik në këtë histori. Me ndërhyrjen e ONM-s Ngresi mund të shkarkohet nga KPA-si i korruptuar dhe prokuroria ta marrë të pandehur bashkë me avokatin sekser dhe ekspertin Shefqet Xhemollari. Nuk e paska hedhur edhe aq nga Kina ministresha e shëndetësisë. Deklaratën e saj paralajmëruese se vaksinimi do u ktheka në detyrim. Tjetër paralajmërim lëshoi sot kryeministri Rama, duke i thënë qytetarëve të vaksinohen, ndryshe s'do lejohen në asnjë ambient publik, duke publikuar pamjet e luftës së përditshme të mjekëve me pandeminë. Rama i bën thirrje të gjithëve të vaksinohen, për ndryshe gjatë dimrit do përballen me bllokime e ndalime. Mirëmëngjes dhe me ftesën për të pavaksinuarit që të vaksinohen një orë më parë për të mbrojtur veten e për të mos u ndodhur jashtë mundësisë aksesit në mjedise publike, nëse situata e dimrit do ta imponojë. Ju uroj një fundjavë të mbarë, shkrua Rama në pikë të mëngjesit. LSI ka dorëzuar në parlament projekt ligjin për regjistrimin e krimeve seksuale. Ish deputetja Erisa Xhixho, se këta janë të gjithë isha tani, thot se ka marrë shkas nga ngjarjet e fundit shokuese me abuzimin me dhunë seksuale ndaj fëmijëve të mitur dhe ka vendosur të dorëzojë këtë projekt ligj pasi e shesi një instrument për të luftuar dhe parandaluar krimet seksuale. Sipas Xhixhos, hartimi i këtij projekt ligji është diktuar nga nevoja për krijimin e një mekanizmi ligjor institucional efektiv parandalues për mbrojtjen e fëmijëve, të rinjve, grave dhe çdo viktime seksuale të mundshme nga grabiçarët seksual. Tirana, Durrësi e Kruaja kanë qenë të rrethuara nga policia gjatë natës në një aksion për kapjen e autorëve të grabitjes me dhunë të biznesmenit në Nikël, Nazmi Çangu. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë nisur aksionin pas lëshimit të 7 urdhër arresteve të prokurorisë së Krujës, dy prej të cilave lidhen me grabitjen e Çangut pak ditë më parë. Për këtë ngjarje policia ka arrestuar njërin prej autorëve të dyshuar, Sajmir Kuçin, 38 vjeç. I njohur si specialist në këtë fushë, ai është arrestuar disa herë nga krimet e rënda si autori një serie grabitjesh, përfshirë edhe grabitjen e ambasadës daneze në Tiranë ku u vodh kasaforta ku mbaheshin vizat e pasaportat. Ndërkohë policia është vënë në kërkim të autorit tjetër të dyshuar, Ardian Kurti, që mendohet se është njeriu kryesor që ka organizuar grabitjen në banesën e Nazmi Çangut. Ai është pjesë e grupit Hijet e Natës që merren vetëm me grabitjen e kasafortave të bizneseve në Tiranë, por jo vetëm. Identifikimi i Ardian Kurtit është bërë nëpërmjet analizave të ADN-s, pasi në vend ngjarje u gjend një kapele që kishte përmbajtje të djersës dhe qimeve. Gjatë kontrollit të këtyre banesave në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar 14 aparat celular, një pal pranga, armë të ftohta, lëndë narkotike, një bllokues valësh, pajisje elektronike, detektor për kërkim sendesh të çmuara, një mask bashkë me doreza, orë të markave të ndryshme me vlerë, bijuteri floriri, koleksion monedhash, 60 monedha të vjetra të shteteve të ndryshme. Ndërkohë në një reagim, vet biznesmeni Çangu mohon se i njeh këta persona. Prej dy javësh ish dukur gjendet i vdekur në Dajt biznesmeni Rushdi Hoxha. Policia ka gjetur veshjet me një llajgjaku, të cilat i përkisnin biznesmenit, ndërsa trupi i pajet është gjetur në Humner.
Baba I dy fëmijëve, pronari një kompanie inertësh, rezultonte I zhdukur që nga 20 tetori pasi është marrë peng. Denoncimin për humbjen e Hoxhës e ka bërë djali I tij, Sajmir Hoxha. Në momentet e fundit biznesmeni është parë me mikun e tij Ferdinand Rushin, I cili është arrestuar pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Italia për trafik droge. Një nga pistat ku pohetohet për vrasjen janë borxhet e Hoxhës, pasi biznesi I inertëve ishte në prag falimenti dhe këtë gjë e ka konfirmuar edhe djali I tij. Në trupin e Hoxhës janë gjetur hematoma, që dyshohet se është goditur pasi është hedhur në humner. Gjermania e konfirmon, diplomati rus që u rrëzua për vdekje nga kati sipërm I godinës së ambasadës ruse ishte spiun I Moskës. Sipas një liste zyrtare diplomatësh, 35-vjeçari ishte akredituar si sekretar I dytë I ambasadës në Berlin, që nga vera e vitit 2019, megjithatë autoritetet gjermane të sigurisë quajtën atë një punonjës të maskuar të shërbimit sekret të brendshëm rus FSB. Sipas Spiegel, ai kishte lidhje me një oficer të rangut të lartë në shërbimin e dytë të FSB-s. Mirë po ambasada ruse flet thjesht për një aksident tragjik, nga qarqet e sigurisë u tha se rrethanat e rënies së dyshuar dhe shkaku I vdekjes nuk dihen. Trupi I diplomatit është transferuar në Rusi. Presidenti Joe Biden korr një fitore të brendshme pasi Kongresi ka miratuar paketën e investimeve në infrastrukturë prej 1 trilion dollarësh. Paketa për investime në infrastrukturë tani pret miratimin e Biden për të shndërruar në ligj, I konsideruar si dokument që miratohet një herë në gjenerat. Projekt ligji propozon 550 miliard dollar për investime të reja në 8 vitet e ardhshme, në përmirësim të autostradave, rrugëve dhe urave të reja, si dhe për të modernizuar sistemet për tranzit në përqytete dhe rrjetin e hekurudhave. Në projekt ligj përfshihen edhe fonde për ujë të pastër të pishëm, shpejtësi më të madhe të internetit dhe pika për mbushje të makinave elektrike. Ky konsiderohet investimi më I madh federal ndër vite për infrastrukturë të shtetit. Sonte ne kemi bërë hap të madh përpara si komb, tha Biden. Shpërthimi I një cisterne me naftë ka shkaktuar tragjedi në Sierra Leone. Kamioni I mbushur me naftë është përplasur me një automjet tjetër dhe shpërthimi I ka marrë jetën 84 personave, ndërsa ka plagosur me dhjetra të tjerë. Ngjarja ka ndodhur në Freetown, Sierra Leone, në një nga kryqëzimet më të frekuentuara në qytet. Kryebashkiaku tha se ngjarja është shumë e rëndë dhe ende nuk dihet se sa është dëmi që mund të jetë shkaktuar. Aktori George Clooney ka publikuar një letër të hapur duke kërkuar nga mediat që të mos publikojnë foto që tregojnë fytyrat e fëmijëve të tij. Ylli thotë se imazhet të tilla I vënë në rrezik dy fëmijët e tij, veçanërisht për shkak të linjës së punës së gruas së tij. Amal Clooney është një avokate e të drejtave të njeriut, e cila vëren aktorin në letrën e tij nxjerr në gjyq grupe terroriste. Komentet e tij u botuan nga disa revista tregtare, duke përfshirë Variety, The Hollywood Reporter dhe Deadline. Aktori I cili ka luajtur në Gravity dhe Ocean 11, tha se ai dhe gruaja e tij nuk janë në rrjetet sociale dhe janë mbrojtës të privatësisë së fëmijëve të tyre. Clooney tha se vendosi të shkruante letrën pasi pa fotot e vajzës një vjeçare të aktores amerikane Billie Lord të publikuara në internet.